Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në News24, u njoh fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës. Në një intervistë për News24, kryeministri Edi Rama deklaron se situata do të rëndohet edhe këto 2 javë do të jenë vendimtare. Kryeministri theksoi se masat janë marrë shpejt dhe nëse respektohen plotësisht nga qytetarët, do të ngadalsojnë përhapjen e virusit. Lulzim Basha ripërsërit domosdoshmërinë e shpalljes së gjendjes së fatkeqësisë natyrore dhe marrjen e masave për mbylljen e bizneseve me prani të madhe punojësish. Sipas Bashës, qeveria duhet bëj gati një paketë tjetër ndihme sepse ajo që është shpallur është e pamjaftueshme. Virusi i COVID-19 ka shkaktuar vdekjen e 4 personave në Shqipëri. Sot ndroi jetë një 43 vjeçar nga Kavaja, i cili përpos obezitetit nuk kishte sëmundje shoqëruese. Identifikohen 15 raste të reja në 24 orë, duke çuar në total në 104 numrin e personave të prekur. Pas mbarimit të 40 orëve shtetërrethime, Hëna vjen me rregulla të reja për lëvizjen e qytetarëve, të cilët nuk mund të lëvizin përtej orës 13. Mbyllen farmacitë dhe marketet, vendi në dorën e policisë dhe ushtrisë. Në Itali ka nisur të ngjallet një dritë shprese pasi për të dytën ditë me radhë është shënuar një rënje e numrit të viktimave dhe të infektuarve. Në 24 orët e fundit janë 602 jetë të humbura, 50 më pak se dje, duke e quar në 6077 numrin e viktimave atje. Ndërkohë, Spanja duket se po shndrohet në Italinë e dytë të Evropës pasi numri të vdekurve ka arritur në 462 në 24 orë. Deri tani numërohen mbi 33.000 të infektuar dhe në total 2182 të vdekur. Kancelaria gjermane Angela Merkel ka rezultuar negative në testin e parë për koronavirusin. Ajo u vet karantinua në shtëpi pasi kishte takuar mjekun e saj, i cili rezultoi infektuar. Zëdhënësi i saj tha se Merkel do të vijojë të qëndrojë në shtëpi në pritje të testimeve të tjera. Lojrat olimpike Tokyo 2020 duket se do të shtyen. Komiteti ndërkombëtar ka marrë kohë 30 ditë për të vendosur, ndërsa opsioni më i mundshëm është zhvillimi i tyre në vjesht. Nuk përjashtohet as viti 2021. Fabrika e birrës Tirana ka hedhur në treg për herë të parë birrën e parë të kuqe, e quajtur kuqa lashe e kuqe e çmendur. Birra më e re konkuron me cilësinë dhe garanton se shija e saj është unike dhe pakrahasueshme. Bashkimi Evropian mund të hapë negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në mes të javës. Lajmi vjen nga agjencia prestigjioze Reuters, e cila nënvizon se Holanda dhe Franca kanë zbutur qëndrimet e tyre. Sipas një projekt vendimi, 27 vendet e Bashkimit Evropian do t'i japin okay. Vjojmë tani më gjerësisht. Në një intervistë për News24, kryeministri Rama deklaron se situata do të rëndohet dhe këto 2 javë do të jenë vendimtare. Kryeministri theksoi se masat janë marrë shpejt dhe nëse respektohen plotësisht nga qytetarët, do të ngadalsojnë përhapjen e virusit. Nderuar shikues, jam tani në një lidhje të drejtë për drejtë me kryeministrin e Shqipërisë, zotin Edi Rama. Zoti kryeministër, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti kryeministër, çfarë ju shqetëson më shumë? Nuk ka asnjë sekret që situata do të shkojë duke u rënduar. Ka ende njerëz se kanë kuptuar. Virusi do të përhapet. Masat shtrënguese ngadalsojnë përhapjen e tij dhe japin mundësi. Java që kemi hyrë është e parashikuar. Nuk kemi hedhur fal, është algoritëm bazuar mbi modelin statistikor të përbotshëm që e përdor çdo vend. Është javë shumë e vështirë. Është edhe vendimtare së bashku me 1 apo 2 javët e tjera që e pasojnë për të mos lejuar që numrat të shkojnë në stratosferë dhe pastaj të jemi të detyruar të jetojmë një katastrofë humanitare dhe kombëtare. A ka dhënë rezultatin e duhur apo të pritshëm ky karantinim, le të themi, prej rreth 2 javësh që është bërë shqiptarëve apo Republikës së Shqipërisë me masat e ndërmarra nga ju? Ne po bëjmë vërtet diçka fantastike deri tani. Ama duhet shtrëngohemi çdo orë më shumë dhe duhet i eliminojmë të gjitha këto sjellje nëse duam të shmangim katastrofën. Nëse nuk duam të numërojmë qindra të vdekur dhe mos o zot mijëra, sepse kjo është
Kjo është e mundur të ndodhë, po që se ne nuk jemi të vetëdijshëm gjithë që secili të bëjë luftën e vet, të kemi humbje sa më minimale. Këto humbje të jenë minimumi i mundshëm me ndihmën tonë, me mbështetjen tonë, me solidaritetin tonë, me besën tonë në këtë luftë. Luftë në kolltuk tani, drejtë që e mori, luftë në kolltuk. Një luftë ku nuk të thot njeri merr armët dhe dil malit, po ku logjika e thjesht është rri mos lëviz nga kolltuku nëse s'ke një domosdoshmëri për dalë nga shtëpia. Ky nuk është një heroizëm, se lexoja dikë që thoshte ne po e bëjmë heroizmin ton. Çfarë heroizmi është? Po bën heroizëm se po rrin në shtëpi. Do të vijojë të jetë ky sistem orari nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13? Është koha për të zgjuar edhe në 5, për të zgjuar edhe në 6, për të zgjuar edhe në 7 dhe për të mos pritur orën 11 e 12 që të gjithë shkojnë në të njëjtën orë aty ku duan të marrin shërbimin përkatës. Sepse është luftë. 99.99% e popullit po zbatojnë masat dhe po sillen korrekt. Për familjet që nuk janë në punë për shkak të luftës, e kemi thënë dhe do të marrin atë që kemi thënë. Zoti Kryeministër, me urdhrin e qeverisë, të gjitha bizneset e vogla, të gjitha shërbimet e tjera jo jetike pra janë mbyllur. Ju keni parashikuar një fond garancie, zoti Rama, për biznesin në mënyrë që të marrë kredi për të paguar pagat. Nga ana tjetër, akoma nuk ka një akt detajuar për mënyrën si do të përdoret ky fond garancie. Kur do të jetë kjo pjesa e detajimit nga ana e qeverisë, dhe a mendoni se kjo lloj forme është e duhura për të garantuar pagat e punonjësve, zoti Kryeministër? Për sa i përket biznesit vogël, instrumenti është i ndryshëm dhe varion sipas kategorive për të mbështetur të gjithë ata që janë në shtëpi sepse kanë mbyllur aktivitetin. Instrumenti i garancisë sovrane është një instrument i detajuar dhe çdo kompani me bankën e ka atë në dispozicion. Dërsa për sa i përket instrumentin mbështetjes për ata që janë më në nevojë, dhe këtu kam parasysh edhe biznesin e vogël, ai është një instrument i drejtë për drejtë, bazuar mbi regjistrat e shtetit, bazuar mbi numrin e punonjësve të regjistruar dhe kështu me radhë. Kryedemokrati Lulzim Basha ripërsërit domosdoshmërinë e shpalljes të gjendjes së fatkeqësisë natyrore dhe marrjen e masave për mbylljen e bizneseve me prani të madhe punonjësish. Sipas Bashës, qeveria duhet bëj gati një paketë tjetër ndihme sepse ajo që është shpallur është e pamjaftueshme. Dashur bashkëqytetarë, kjo javë nis me një rritje të numrit të infektuarve nga koronavirus dhe për fat të keq edhe rritje të numrit të viktimave. Dua t'i ofroj ngushëllimet e mia familjeve të viktimave dhe dua t'uroj nga zemra të gjithë ata që ndodhen në kushtet e infektimit dhe të shtrimit spitalor, shërim sa më të shpejt. Dua ta nis me një falënderim me gjithë secilin prej jush qytetar dashur që respektuat ditën e djeshme rregullat e vet izolimit, distancimit social dhe karantinës së detyruar nga kjo situatë. Dua po kështu t'ju bëj një thirrje nga zemra, të respektoni pik për pik udhëzimet e detajuara sot nga policia e shtetit për të vazhduar në mënyrë të disiplinuar distancimin social si një nga mjetet më të fuqishme për ndalimin dhe ngadalësimin e përhapjes së virozës dhe të efekteve të saj shkatërruese mbi shëndetin e dashurve, të afërmve tanë, veçanti të prindërve tanë dhe të atyre që nuk gëzojnë shëndet plot. Nga ana tjetër dua t'i bëj sot thirrje qeverisë të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Dua po kështu t'i bëj thirrje qeverisë të urdhëroj menjëherë mbylljen e gjithë bizneseve me densitësi të madhe punonjësish në ambientet mbyllura, siç janë fasonerit, call centers apo të tjera fabrika prodhimi ku afërsia fizike punonjësve përbën një rrezik të pashmangshëm për transmetimin e virusit dhe për kthyrjen e tyre në bartës dhe infektues përmes virozës. Por nga ana tjetër jam tërësisht i vetëdijshëm se kjo sakrificë e madhe që ju kërkohet ju ka nevojë për një mbështetje të madhe. Ndaj dua të përsëris përulësisht thirrjen time ndaj qeverisë të mos vonoj detajimin e paketës ndihmës që ka shpallur
dhe të bëj gati një paketë tjetër, sepse kjo është qartësisht e pamjaftueshme. Të gjithë ata që do të detyrohen të qëndrojnë në shtëpi për shkak të mbylljes biznesit apo për shkak të mbylljes së bizneseve ku janë punëmarrës, duhet të marrin pagën e mjaftueshme për të vazhduar minimumin jetik në shtëpitë e tyre. Virusi COVID-19 ka shkaktuar vdekjen e 4 personave në Shqipëri, sot ndroi jetë një 43 vjeçar nga Kavaja, i cili sipas Ministrisë së Shëndetësisë për post obezitetit nuk kishte sëmundje shoqëruese. Në gjithë vendin janë identifikuar 15 raste të reja, duke e çuar në total në 104 numrin e personave të prekur. Vetëm në 24 orët e fundit janë konfirmuar 15 raste të reja pozitive në 45 testimet kryera. Harta e të prekurve nga Covid shtrihet tashmë edhe në Vlorë dhe zgjerohet në Tiranë, Durrës, përveç rasteve të zbuluara të cilat po kryhet hetimi epidemiologjik në vendet si Lushnja, Kavaja, Fieri, Rogozhina, ku po punohet pa u ndalur nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve të rasteve pozitive dhe ndërprerjen e transmetimit të infeksionit. Ashtu siç jeni informuar, në 24 orët e fundit kemi patur 2 humbje jete në spitalin infektiv. Ngushëllime të sinqerta familjarëve për humbjen e të dashurve të tyre. Për fat të keq, edhe me përpjekjet e mëdha të bëra nga mjekët, stafi mjekësor i spitalit infektiv, nuk ja dolën. Por kemi edhe një lajm të mirë në këto ditë të ngarkuara. Sot kanë lënë shërbimin infektiv dhe 2 pacientë të tjerë, duke e çuar në 5 numrin e qytetarëve të shëruar. Sa i përket veshjeve speciale, po rrisim në këtë javë stokun me 10.000 veshje speciale dhe planifikojmë rritjen e stokut me 50.000 veshje speciale në vim. Kemi një sasi stoku mbi 500.000 maska të thjeshta dhe kirurgjikale, si dhe rreth 650.000 doreza sterile dhe jo sterile. Ne kemi vendosur që të ngrëm çadra të triazhit mjekësor përpara urgjencës së QSU-s dhe përpara urgjencës së spitalit të traumës. Aktualisht jemi duke përfunduar trajnimin e ekipeve që do të vendosen në shërbimet e triazhit në çadra. Paralelisht po lidhim kontratën për blerjen e 54 respiratorëve dhe kemi filluar procedurën për blerjen e 100 respiratorëve të tjerë sipas një kalendari të mbërritjes nga 9 në 45 ditë. Tirana përmban numrin më të madh të rasteve, 66 raste, e pasuar nga Fieri me 12 raste dhe më pas Durrësi me 7 raste. Po ashtu Hartës i është shtuar Korça me 3 raste, apo Vlora me 4 raste, si dhe Kavaja me 3 raste. Raste kemi pasur dhe në Rogozhinë, në Elbasan, dhe një rast në Shkodër dhe 2 raste në Lushnjë. Në spitalin infektiv ndodhen të shtruar 49 pacient, të cilët janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore, përveç 3 pacientëve të cilët ndodhen në reanimacion, në shërbimin e kujdesit intensiv, ku 2 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën. Sot në mëngjes, Ministria e Shëndetësisë njoftoi edhe për një viktim të 5 nga koronavirusi në Shqipëri. Zyrtarisht u njoftua se një 61 vjeçar nga Tirana ndroi jetë si pasojë e virusit, por rreth një orë më vonë e ndryshoi informacionin duke deklaruar se 61 vjeçari kishte kaluar në vdekje klinike dhe kur mjekët i kishin humbur shpresat, ai u kthye në jetë, por është në gjendje shumë të rëndë. Mjeku Pëllumpi Pero nga spitali infektiv sqaroi se pacienti pësoi vdekje klinike, e cila zgjati shumë, por se bluzat e varta po punojnë për ta mbajtur në jetë. Situata në shërbimin e sëmundjeve infektive është shumë dinamike. Është dinamike sa i takon shtrimeve të rasteve të reja, ndjekjes në dinamik të rasteve të shtruara në të, në gjitha pavionet. Tashmë ne kemi më shumë se 40 të shtruar në spitalin e sëmundjeve infektive, secili nga ato ka problematikën e tij në varësi të moshës dhe të sëmundjeve kronike. Kemi raste që janë relativisht mirë dhe shpresojmë nga dita në ditë nxjerrim, kemi raste të rënda, kemi dhe raste shumë të rënda, sekundër janë pacientët e shtruar në repartin e terapisë intensive, midis të cilëve njëri nga rastet sot në mëngjes ka bërë vdekje klinike, vdekje që zgjati relativisht gjatë, por pa e humbur shpresën e personelit shëndetësor të mjekëve reanimatorë për ta rikthyer atë në jetë. Fatmirësisht u rikthyer në jetë, por vazhdon të jetë ende rënd.
Në këtë situatë, në këtë lloj dinamike të zhvillimit të pandemisë në vendin tonë, të rasteve të shtuara, do thosha edhe këtu tek neve, por dhe rasteve të konfirmuara çdo ditë, vazhdoj të këmbgullet, ju them të gjithë qytetarëve, të jenë të duruar, të qëndrojnë sa më gjatë në shtëpi dhe nëse ka nevojë, mjafton të telefonojnë në 127 për të gjendur afër me shërbimin e nevojshëm mjekësor. 2 persona humbën jetën nga koronavirusi vetëm në orët e fundit në Shqipëri. Mbrëm humbi jetën një 71 vjeçar i cili vuante nga kanceri në mushkëri, ndërsa mëngjesin e sotëm ndroi jetë një 43 vjeçar nga Kavaja, i cili sipas Ministrisë për Post Obezitetit nuk kishte sëmundje shoqëruese. Dy viktima në më pak se 12 orë janë shkaktuar në Shqipëri për shkak të koronavirusit. Viktimat e fundit janë një 43 vjeçar nga Kavaja dhe një 71 vjeçar me origjinë nga Kuçova. Pas rëndimit të gjendjes, 43 vjeçari nga Kavaja, i cili ndodhej në terapi intensive, u vendos në frymëmarrje të drejtuar për disa orë, por pavarësisht përpjekjes së mjekëve nuk ka mundur të mbijetojë. Mjekët pohojnë se 43 vjeçari nga Kavaja përpos obezitetit nuk kishte sëmundje shoqëruese. 43 vjeçari ishte kthyer nga Milano e Italisë më 27 shkurt. Pas qëndrimit 5 ditor në Kavaj, 43 vjeçari ka tentuar të kthehej sërish në Itali, madje kishte prerë biletën për nisjen më 9 mars. Burime bëjnë me dije se para se të nisej, 43 vjeçari kishte shfaqur probleme shëndetësore, të dyshuara me simptomat e koronavirusit, çka bëri që të mos nisej drejt Italisë. Deri më 6 mars ai nuk ka pasur shenja të koronavirusit dhe në këtë periudhë ka lëvizur lirshëm në qytet, ndërsa pas kësaj date me shfaqjen e simptomave ai u vetë karantinuar në shtëpi, bëri testin e koronavirusit dhe rezultoi pozitiv. Dje në mbrëmje ndërroi jetë 71 vjeçari me origjinë nga Kuçova, i cili prej 7 ditësh ndodhej i shtruar në spitalin infektiv. Ministria e Shëndetësisë tha se 71 vjeçari konfirmuar me COVID-19, i cili vuante nga kanceri në mushkëri në stad teje të avancuar, pati një komplikacion të menjëhershëm kardiak arterial. 71 vjeçari më herët ishte trajtuar në spitalin Shefqet Ndroqi. 71 vjeçari në Kuçovë, i cili ndroi jetë mbrëmjen e së dielës, është përcjell sot në banesën e fundit me një ceremoni të pazakontë. 71 vjeçari u varros në masa të rrepta sigurie në praninë vetëm të bashkëshortes së tij, e cila prej 10 ditësh është karantinuar në shtëpinë e saj në lagjen 1 Maj në Kuçovë, që kur bashkëshorti i saj rezultoi pozitiv me koronavirus. 71 vjeçari ndroi jetë në spitalin e infektivit, ndërkohë që ishte në terapi intensive prej 7 ditësh. I moshuari vuante edhe nga sëmundje shoqëruese si kanceri në mushkëri, diabet, fibrilacion arterial dhe hipertension. 4 antarë të një familje në Vlorë dyshohet se janë infektuar nga koronavirusi. Të infektuarit janë djali 24 vjeçar, babai i tij 69 vjeç, mamaja 50 vjeçe dhe gjyshja 77 vjeçare. Dyshohet se 4 personat janë infektuar nga djali tjetër, i cili kishte ardhur nga Bergamo, Italisë më 6 mars dhe pas 14 ditësh u largua drejt Gjermanisë. 4 antarët e familjes u dërguan në Tiranë me ambulancë mbrëmjen e së dielës. Sonte në mbrëmje emisioni Real Story i kushtohet tërësisht koronavirusit dhe do t'jetë në funksion të qytetarëve që mund të dërgojnë pyetjet e tyre, të cilave do t'ju përgjigjen profesor doktor Arjan Harxhi, mjek infektolog, dhe profesor doktor Andi Koraqi, shef i shërbimit të mikrobiologjisë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza. Sonte Real Story i dedikohet pyetjeve të qytetarëve. Në kohën kur masat e karantinës apo vinde po shtrëngohen gjithmonë dhe më shumë me qëllim parandalimin e përhapjes së virusit COVID-19 në vendin tonë, qytetarët janë ata që sot kanë shumë nevojë për të adresuar pyetjet dhe paqartësitë e tyre në raport me koronavirusin, simptomat, masat që duhet të ndërmeren, higjiena, mbrojtja e të moshuarve, kurat dhe shërimi prej virusit vdekjeprurës dhe sigurisht distancimi social. Për t'i ardhur në ndihmë e përgjigjet e mjekëve dhe ekspertëve përkatës, Real Story të hënës do të kalojë tërësisht në online mode. Të gjithë ata qytetarë që kanë sot pyetje dhe paqartësi mbi koronavirusin, mund të dërgojnë pyetjet e tyre në faqen e Facebook të Real Story. Të gjitha pyetjeve do t'u japin përgjigje profesor doktor Arjan Harxhi, mjek infektolog, dhe profesor doktor Andi Koraqi, shef i shërbimit të mikrobiologjisë në QSUT.
Distancimi social nuk duhet të demotivojë rolin dhe aktivitetin e qytetarëve në jetën e përditshme, jetë e cila është e mbushur me informacionin jo autentik të internetit, duke rritur në mënyrë të tejskajshme infodemin, e cila ka rritur panikun dhe pasigurinë për atë çfarë po përjetojmë sot dhe të panjohurat e asaj që na pret nesër. Të hënën, Real Story është zëri yt. Ri në shtëpi dhe informohu. Pas marrimit të 40 orëve shtetërrethime, hëna vjen me rregulla të reja për lëvizjen e qytetarëve të cilët nuk mund të lëvizin përtej orës 13. Janë mbyllur farmacitë dhe marketet. Vendi është në dorën e policisë dhe ushtrisë. Unë do të kem tani një lidhje me kolegen Klodiana Lala për të monitoruar në kohë reale situatën. Klod, të përshëndes, mirëmbrëma. Përshëndetje Vini, ne jemi stacionuar bashkë me operatorin Nisi Gjuzi tek rreth rrotullimi i sheshit Wilson dhe sikurse shikoni nga këto pamje live, në fakt Tirana është si asnjëherë më parë, lëvizjet thuajse janë inekzistente, të vetmet automjete që qarkullojnë janë ato të shërbimeve të cilat janë të autorizuara nga policia dhe automjetet e policisë dhe ushtrisë, të cilët nëse konstatojnë në një qytetar i cili ka thyer rregullat e zbatuar e miratuara nga qeveria për të qëndruar në izolim të plot pas orës 13, sigurisht që ata i gjobisin. Por në fakt në këtë monitorim që ne kemi bërë me operatorit ton për gjatë gjithë zonës, jo vetëm këtu, por edhe në lagjet më të thella të kryeqytetit, kemi konstatuar që lëvizjet e qytetarëve janë thuajse inekzistente. Pra nuk ka asnjë qytetar, të paktën në këtë monitorim që ne kemi bërë, dhe duket sikur në pamje të parë, qytetarët sapo vinë ndërgjegjësohen për pasojat që mund të sjellë shkelja e rregullave nga ana e tyre. Megjithatë, duhet thënë që ndryshe nga e shtuna dhe diela ku Shqipëria ishte në një izolim të plotë dhe në një shtetërrethim, nëse mund ta themi në këtë formë, në fakt këtë të hënë ka patur një fashë të orarit nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13, ku qytetarët janë lejuar për të dalë dhe për të plotësuar nevojat e tyre jetike. Në fakt ka patur në mesin e atyre qytetarëve të cilët kanë shkelur rregullat dhe bëhet fjalë për 278 persona të gjobitur dhe 2 persona të tjerë të arrestuar për shkak se kanë qarkulluar jo vetëm pa patur një arsye thelbësore jashtë orarit që është vendosur për tu zbatuar, por nga ana tjetër kanë kundërshtuar edhe forcat e policisë dhe pikërisht këtu duhet të ndalem. Në fakt ky është një moment që qytetarët do duhet të jenë të ndërgjegjësuar dhe nuk do duhet të presin vetëm masa ndëshkuese. Pra nuk është një çështje që i përket vetëm policisë apo ushtrisë, por do duhet që qytetarët të ndërgjegjësohen për pasojat që sjell ky virus vdekjeprurës, i cili në fakt ka prekur edhe vendin tonë. Deri tani janë shënuar 104 persona të infektuar me COVID-19, një pjesë e cilëve janë duke marrë shërbim janë duke u mjekuar pranë spitalit infektiv që është shndruar në Covid. Sikur se shikoni në fakt, duke qenë se rrugët janë të zbrazura, ka dhe automjete, nuk e dim automjeti konkret nëse kishte ose jo autorizim, por që në fakt ecin dhe me shpejtësi. Për të rikthyer aty ku e lash Vini, ajo çfarë qytetarët shqiptar duhet kuptojnë sot lidhet pikërisht me faktin se do duhet të qëndrojnë në shtëpitë e tyre si e vetmja mënyrë dhe e vetmja armë që ka njerëzimi për t'i bërë ballë COVID-19. Në të kundërt, pasojat mund të jenë të rënda, por megjithatë ne duhet ta kthejmë theksin edhe tek ata njerëz të cilët janë në pamundësi për të qëndruar në izolim të plot, apo për ata qytetarë të cilët realisht kanë probleme jetike sa i përket faktit që një shumë të tyre janë në gjendje të... Po Vini? Për shtresat në nevojë, për pensionistët, pra janë këta qytetarë cilët realisht duhen ndihmuar dhe duhen ndihmuar shpejt. Po, dhe kjo është një thirrje në fakt që u drejtohet autoriteteve, sepse ka mjaft të moshuar apo persona të cilët janë në pamundësi absolute për të siguruar bukën e gojës. Sigurisht që kjo kategori mund edhe t'i bindet masave të marra nga qeveria, që në fakt janë masa që duhen përshëndetur dhe duhen zbatuar nga të gjithë, sepse kjo është arma e vetme në fakt, sikurse e theksova më herë, që ka njerëzimin në duar për t'i bërë ballë COVID-19, por nga ana tjetër duhet thënë që ka mjaft persona të cilët kanë nevoja jetike dhe do duhet që autoritetet si qendrore ashtu edhe lokale të jenë pranë tyre për të ardhur në ndihmë dhe për të mos i lënë në mëshirën e fatit. Sigurisht që qeveria dhe të jenë më transparente, do duhet të fillojë shpërndarje ato familje, por gjithashtu duhet bërë edhe një ndërgjegjësim të ekspertët. Kemi një probleme sa duket me lidhjen me Klodin në këtë raportim, ku siç e pam edhe nëpërmjet pamjeve të drejtë për drejta nga sheshi Wilson,
Tirana është e shkretë, qytetarët në masën më të madhe janë duke respektuar rregullat e ndalimit qarkullimit dhe ndalimit të lëvizjes. Për momentin pjesa le ta quajmë më problematike mbeten grumbullimet dhe mos respektimi i distancave në orarin, pra në fashën orare 5 të mëngjesit deri në orën 13 që është lënë nga qeveria për kryerjen e nevojave të përditshme. Pas mbarimit të 40 orëve të shtetërrethimit, pra kjo e hënë ka nisur siç e tham me rregulla të reja për lëvizjen e qytetarëve, të cilët nuk mund të lëvizin përtej orës 13 për të kryer nevojat e tyre. Policia sqaron gjithashtu se përtej orës 13 nuk lejohet të lëvizë asnjë qytetar për jashtuar kthimin për në banesë të punonjësve të linjave prodhuese, të shëndetësisë, ushtrisë, policisë së burgjeve, SHPSF-s, të atyre personave që janë të përfshirë në listat e shërbimeve të bashkive dhe shërbimeve në banesë. Pas orës 13 nuk do të lejohet të jenë hapur asnjë market, minimarket apo farmaci. Përjashtohen nga ky kufizim vetëm linjat e prodhimit të bukës, ushqimoreve, prodhimit të mishit dhe atyre blegtorale të cilat do të jenë vetëm për të prodhuar, jo për të tregtuar. Për këmbësorët vjen edhe një herë qartësimi se në oraret që lejohet lëvizja nga ora 5 deri në orën 13 nuk lejohet shëtitja, aktivitetet sportive apo çdo aktivitet që nuk ka lidhje me furnizimin me produktet për konsum. Policia e shtetit u bën thirrje qytetarëve që gjatë orarit të lejuar për lëvizje të mos qarkullojnë masivisht apo të mblidhen në parqe e lulishte, të ruajnë distancën në markete dhe minimarkete dhe të evitojnë në maksimum lëvizjet e kota me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19. Rregullat rithekson edhe për drejtuesit e mjeteve, lejohen që të qarkullojnë me automjete për të shkuar në punë duke plotësuar formularin e vetë deklarimit të gjithë punonjësit e administratës dhe biznesit në oraret nga ora 5 deri në orën 8 në mëngjes dhe përkthim nga ora 12 deri në orën 13. Përjashtohen nga ky kufizim të gjitha automjetet e transportit të madrave, produkteve ushqimore, fruta perimeve dhe atyre blegtorale me qëllim furnizimin e marketeve apo minimarketeve dhe dyqaneve ushqimore. Në kohën kur gjithë bota po mbyllet, njerëzit janë të friksuar, bëjnë ç'është e mundur për të mbrojtur veten nga koronavirusi që po merr jetë dhe teksa autoritetet bëjnë thirrje për të qëndruar në shtëpi, ka mjaft qytetar që nuk i zbatojnë urdhrat dhe shkelin oraret e vendosura për qarkullimin. Një prej tyre është edhe një i ri, i cili është kapur dje nga policia e shtetit në orarin kur gjithë Shqipëria ishte në karantinë. Në formularin e vetë deklarimit ai ka sqaruar se kishte thyer urdhrin e izolimit sepse i kishte humbur qeni dhe kishte dalë ta kërkonte. Ndërkohë që mira njerëz mund të kenë arsye edhe më të mëdha për të dalë nga shtëpia, respektojnë urdhrat dhe rregullat, të tillë individ të pabindur i shkelin ato dhe bëhen rrezik për veten dhe të afërmit e tyre. Ndërkohë, do të ndjekim tani një video mesazh të ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim. Përshëndetje. I wanted to let you know that today I spoke with President Metta and Prime Minister Rama to express appreciation for their unified leadership in the fight against the coronavirus in Albania. I also expressed strong support for the measures they have taken in this fight. They're tough, but they're absolutely necessary. As President Trump and Prime Minister Rama have said, this is a war, and to win a war requires discipline and unity. Our parents and grandparents were called to the front lines to die. We are called to stay at home to live. So let's do this. Let's stay united, let's stay disciplined, and let's win this war. Faleminderit shumë dhe rini në shtëpi. Ishte ky video mesazhi i ambasadores amerikane Yuri Kim, ku vlerëson masat e marra nga autoritetet, vlerësoi gjithashtu leadershipin dhe në një farë mënyrë unitetin e politikës shqiptare në këto momente të vështira dhe bëri një apel për të qëndruar në shtëpi, duke cituar shprehjet e presidentit Donald Trump dhe kryeministrit Rama që kjo është një luftë ndryshe nga të parët tanë, nga gjyshit tanë që u është dashur të luftojnë në vijën e frontit. Ne për ta fituar këtë luftë na kërkohet që të qëndrojmë masivisht në shtëpi dhe të mos dalim në mënyrë të kotë për të bërë xhiro me qenin apo për të grumbulluar dhe për të bërë muhabet me njëri tjetrin.
Për të vjuar me të tjera informacione, pavarësisht se autoritetet evropiane të sigurisë ushqimore, por edhe qendra dhe institucione të tjera evropiane janë shprehur se nuk ka asnjë provë që koronavirusi i ri mund të transmetohet nga ushqimi, AKU si pjesë e task forces për zbatimin me rigorozitet në marrjen e masave për të luftuar COVID-19 ka vënë në zbatim listën e verifikimit për OBU përmes masave të marra kundër përhapjes së COVID-19. AKU kërkon përdorimin e masave mbrojtëse dhe dorezave, ruajtja e largësisë gjatë shërbimit ndaj konsumatorëve, si edhe respektimin në mënyrë rigoroze i futjes së konsumatorëve në subjekt, jo më shumë se një individ. Po ashtu, stafet brenda ambienteve të punës duhet të ndjekin me rigorozitet planet e masave. Në çdo subjekt tregtar duhet të ketë dezinfektant për personelin dhe ambientet dhe të ketë pajisje që pastrojnë ajrin. Furrat e bukës nuk duhet ta presin bukën. Produktet duhet të tregtohen të sigurta brenda afatit të përdorimit për konsumatorin dhe të kenë etiketim të rregullt. Universiteti Luarasi nis mësimin online pas shfaqjes së koronavirusit në vend. Përmes një mesazhi drejtuar studentëve, Rektorati i Universitetit Luarasi shkruan se kjo situatë nuk do t'i pengojë për të qenë bashkë me studentët edhe pse online. Dita e hënë do t'i gjej studentët e Universitetit Luarasi jo në auditore, por në klasa virtuale. Kjo për shkak të situatës së krijuar nga COVID-19. E ndërsa Ministria e Arsimit ka marrë vendimin për mbylljen e institucioneve arsimore në vend deri më 3 prill, Universiteti Luarasi ka vendosur të qëndrojë pranë të gjithë studentëve të tij përmes platformave online ekzistuese, Moodle Luarasi LMS dhe Office 365. Përmes një njoftimi në rrjetet sociale, rektori i Universitetit Luarasi teksa uron që çdo njeri ta kalojë sa më shpejt këtë situatë të krijuar nga COVID-19, thot se kjo nuk do ta pengojë as pak stafin e këtij universiteti për të qenë sërish bashkë me studentët edhe pse online. Sikundër jeni njoftuar, universiteti ynë për të ofruar mësimdhënie sa më cilësore për studentët e të gjithë cikleve, ditën e hënë, datë 23/3/2020, nis mësimdhënien online. Klasat virtuale do të fillojnë në platformën online ekzistuese Moodle Luarasi LMS dhe Office 365. Mësimdhënia online është një proces i ri dhe patjetër do të ketë vështirësi. Prandaj këto ditë, komunikimi me stafit akademik të universitetit dhe ju do të jetë shumë intensiv. Universiteti Luarasi shpreh gjithgatishmërinë për të bërë sa më të lehtë këtë proces për çdo student, duke qenë online edhe me kanale sa më të shumta komunikimi, me qëllimin e vetëm ofrimin e një shërbimi cilësor. Fabrika e birrës Tirana ka hedhur në treg për herë të parë birrën e parë të kuqe. E quajtur kuqa lashe, kuqe e çmendur, birra më e re konkuron me cilësinë dhe garanton se shija e saj është unike dhe pakrahastueshme. E kanë quajtur kuqa lashe e kuqe e çmendur. Birra Tirana është birra e parë në treg që sjell birrën e kuqe në tryezat e shqiptarëve. Shqipëria renditet në vendet që e pëlqejnë birrën. Kjo pije do të përqafohet nga konsumatorët sapo ta provojnë. Produkti më i ri i birra Tirana vjen i freskët dhe pa konservant. Kuqa lashja e kuqe e çmendur është e veçantë për shijen e saj të mrekullueshme. Fal kjo përbërësve tepër cilësor me karakteristikat më të veçanta të maltos së kuqe dhe lupolos. Birra Tirana është e para fabrikë që ka përqafuar teknologjinë më të re për të sjellë jo vetëm një birrë unike, që ngjyrën e saj reflekton edhe në ambalazhin e jashtëm, në shishe të kuqe, por që është më thelbësore, sjell të parin dhe të vetmin prodhim vendas. E kemi quajtur kuqa lashe të çmendur sepse është i vetmi prodhim vendas me karakteristika kaq të veçanta, të maltos së kuqe që ka një shije të mrekullueshme dhe një ngjyrë shumë të bukur. Po ta provoni kuqa lashen e çmendur do shikoni që të jetë lënë një shije të karamelizuar, e të maltos, jo atë të hidhurën kur e konsumoni. Kjo e bën unike kuqa lashen tonë të çmendur. Është një produkt vendas shumë unik, nuk ka asnjë produkt tjetër si kuqa lashja, nuk ka birrë të kuqe të prodhuar në Shqipëri. Vjen për herë të parë nga birra Tirana. Birra me re kuqa lashe u kryua nën kujdesin e veçantë të brumasterave të huaj, si dhe skuadrës së madhe të teknologëve të birra Tirana.
Disa nga arkitektët e saj shprehen se e kuqja e çmendur, produkti më i ri i birrës Tirana, shijon ndryshe dhe të gjithë ndajnë bindjen se do të pëlqejet menjëherë nga konsumatorët pasi konkuron me cilësinë. Një tjetër karakteristike e birrës kuqalashe është se shkuma e saj qëndron si asnjë birrë tjetër të prodhuar në vend dhe ky produkt i ri shijon si birrat gjermane apo çeke. Çdo herë që ngregoton për ta pirë, ajo krijon prap shkumën e vet dhe mundohet ta ruaj. Kushdo që do ta shijojë kuqalashen e re do ta ketë të vështirë të rikthehet birrave të tjera. Birra kuqalashe e kuqe e çmendur është jashtëzakonisht cilësore, madje unikale në Shqipëri, pasi prodhohet për herë të parë. Rezultati është jashtëzakonisht pozitiv dhe drejtuesit e Birra Tirana thonë se produkti tyre më i ri do të jetë shumë i suksesshëm në treg. Birra është një shkencë, thonë gjermanët, dhe këtu në laboratorin e fabrikës së Birra Tirana janë bërë qindra kombinime për të nxjerrë një produkt cilësor si kuqalashja e kuqe e çmendur. Kuqalashja është krijuar me lëndët më speciale sot në treg dhe do të jetë birra lider edhe në risitë që ajo sjell, pasi për herë të parë në tregun e birrave vendase është një birrë e kuqe. Kjo birrë është bërë patjetër me lëndë speciale, lëndë para speciale dhe është monitoruar gjatë gjithë procesit të saj teknologjik deri më sot që është gati në treg për klientët e Birrës Tirana. Birra Tirana ka krijuar përmes një formule unike me asistencën e brewmasterave më të mirë gjerman shijen e birrës së kuqe. Kjo është arritur jo vetëm nga inxhinierët e Birrës Tirana, por gjithashtu me asistencën e brewmasterëve të huaj. Nga brewmaster gjerman, të dy kanë asistuar për prodhimin e kësaj birre. Dhe kjo ka ardhur fal tyre, por patjetër fal punës së të gjithë teknologëve dhe të gjithë specialistëve të Birrës Tirana. Birra Tirana di çfarë produkti nxjerr dhe patjetër kjo do jetë e preferuar dhe siç ju thash, jo vetëm nga klientët e Birrës Tirana, por nga të gjithë. Birra Tirana është krenare për produktin më të ri të nxjerrë në treg duke garantuar se shija e saj është unike, e pakrahasueshme dhe me një tharm që të çmend. Sekreti i produktit më të ri të Birra Tirana qëndron në fantazinë e atyre që u kujdesën të sjellin në tryezat e shqiptarëve një birrë unike, të shijshme dhe cilësore. Stafi i Birrës Tirana është i sigurt se shqiptarët do ta konsumojnë gjatë përditshmërisë së tyre për të bërë gëzuar tani e tutje vetëm me birrën kuqalashe. Kjo do përqafohet shumë shpejt, jam e sigurt, sepse një birrë e mirë patjetër do ketë dhe dashamirësinë dhe kënaqësinë e konsumatorit. Ta provojnë, ta shijojnë dhe patjetër që më pas do ta blejnë pa diskutim. Policia bashkiake i ka hequr lejen për tregtim të fruta perimeve një tregtari në zonën e Pazarit të Ri, i cili pak ditë më parë keq trajtoi një klient të moshuar. Ngjarja e shëmtuar ndodhi 2 ditë më parë dhe u filmua nga një kamerë amatore, pamjet e të cilës u bën virale dhe u shoqërua me komente e kritika nga publiku për sjelljen e tregtarit. Në video shfaqej tregtari në Tiranë që tërhiqte zvarr të moshuarin, pasi mendonte se nuk i kishte paguar 3 limona që kushtonin 200 lekë. Mëngjesin e së hënës ka ndërhyrë policia bashkiake duke i hequr lejen për të vazhduar tregtin pas incidentit të ndodhur te Pazari i Ri. Shohim tani të tjera informacione. Bashkimi Evropian mund të hap negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në mes të javës. Lajmi vjen nga agjencia prestigjioze Reuters, e cila nënvizon se Holanda dhe Franca kanë zbutur qëndrimet e tyre. Sipas një projekt vendimi, 27 vendet e Bashkimit Evropian do t'i japin okay. Bashkimi Evropian mund të hap negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Bën të ditur agjencia e lajmeve Reuters teksa i referohet një draft vendimi nga 27 vendet e Bashkimit Evropian të siguruar prej saj. Nëse aprovohet hapja e negociatave, do të jepej fund 2 viteve shtyrje dhe do të sinjalizonte një moment të ri për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor që kërkojnë të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Shpresat e 2 vendeve të Ballkanit Perëndimor për t'u antarësuar në BE janë thyer disa herë vitet e fundit për shkak të skepticizmit të Francës dhe Holandës, lidhur me arritjet e tyre në luftën kundër korrupsionit dhe qëndrimit në shinat e demokracisë, shkruan në Reuters. Megjithatë, Parisi dhe Haga lehtësuan kundërshtimet e tyre muajin e kaluar dhe planet për të lejuar nisjen e bisedimeve janë rritur pavarësisht krizës së koronavirusit dhe me Brukselin e vullnetshëm për të sjellë Ballkanin në Bashkimin Evropian. Nuk besoj se ajo çfarë po ndodh do të ndryshojë vendimin e vendeve anëtare të BE-s,
është shprehur shefi i politikës së jashtme në BE, Josep Borrell. Greqia ende nuk i është bashkuar vendimit të vendeve të bllokut, i cili kërkon unanimitetin e të gjithë anëtarëve, por burimet diplomatike bëjnë të ditur se Athina zyrtare e ka dhënë miratimin e saj pasi në draft u përfshin edhe kërkesat për minoritetin në Shqipëri. Nëse asnjë vend nuk kundërshton, vendimi pritet të miratohet në mes të javës, përfundon në Reuters. Në Itali ka nisur të ngjallet një dritë shprese pasi për të dytën ditë me radhë është shënuar një rënje e numrit të viktimave të infektuarve. Në 24 orët e fundit janë 602 jetët e humbura, numër më i ulët krahasuar me një ditë më parë kur u raportua për 651 viktima. Në total numri i viktimave ka shkuar në 6077, ndërsa rreth 3000 vet janë në gjendje të rëndë në terapi intensive. Autoritetet italiane raportuan gjithashtu se vetëm në ditën e fundit janë 3780 persona të tjerë të infektuar nga COVID-19, duke quar në 63927 numrin total të prekurve nga koronavirusi, ndërsa të shëruar në këtë vend rezultojnë 7432 vet. Ndërkohë Spanja duket se po shndrohet në Italinë e dytë të Evropës. Në Spanjë janë regjistruar 3089 raste me koronavirus, ndër të cilët 2182 persona kanë humbur jetën, mes tyre 462 të vdekur vetëm në 24 orët e fundit. Ndërkohë, numri të prekurve në Gjermani është 25481, ku 99 vet kanë humbur jetën, ndërsa janë shëruar 266 persona. Në Francë janë infektuar 16018 persona dhe kanë humbur jetën 674 persona, ndërsa 2200 janë shëruar. Në Shtetet e Bashkuara numërohen 35070 të infektuar dhe 458 viktima, ndërsa 178 janë shëruar. Në Kinë aktualisht po trajtohen 5120 persona të infektuar, nga këta 1749 janë në gjendje më kritike dhe vdekje të reja janë regjistruar 9. Vlen të theksohet se rastet të reja sot janë 39 në Kinë, por të gjithë të importuar nga jashtë. Në shenjë solidariteti me viktimat në Itali, një grup të rinj në Vlorë ka ndezur qiri pranë konsulatës italiane. Në derën e konsulatës u vendosën 2 flutura, njëra me krahët me ngjyrë që simbolizon flamurin italian dhe tjetra flamurin shqiptar. Shqipëria të do me kokën lartë, kur ajo do t'ja dalësh edhe kësaj here. Jemi dy popull një zemër. Kanë qenë këto disa nga mbishkrimet e të rinjve në Vlorë, të cilët paraditën e kësaj të hënë ndezën qirin pranë konsulatës italiane në këtë qytet. Të vendosur në radhë duke respektuar distancën, të rinj të vlonjatë ndezën qirin në shenjë solidarizimi për viktimat nga koronavirusi në Itali, si dhe kanë vendosur disa flet me mbishkrime dhe figura domethënëse. Solidarizojmë sot me popullin italian, i cili po kalon një moment shumë të vështirë në këtë kohë kaq kritike, siç edhe ndodhemi, ndjejmë një keqardhje dhe një detyrim njerëzor dhe human të ndodhemi këtu pranë konsullatës italiane, të jemi pranë popullit italian. Në derën e konsullatës u vendosën në mënyrë simbolike 2 flutura, njëra me krahët me ngjyra që simbolizon flamurin italian dhe tjetra flamurin shqiptar. Shkon në 35 numri personave të prekur nga koronavirusi në Kosovë, ndërsa një person ka ndruar jetë. Një 82 vjeçar nga Podujeva ka humbur jetën për shkak të këtij virusi. Autoritetet kosovare kanë shpallur gjendje emergjente të shëndetit publik, si edhe kanë marrë disa masa për të parandaluar përhapjen e virusit, duke përfshirë këtu mbylljen e të gjitha parqeve në Kosovë nga ora 8 deri në orën 20. Në Maqedoninë e Veriut, numri të infektuarve me koronavirus ka arritur në 115, mes tyre 29 raste të reja, ndërsa është shënuar edhe viktima e dytë. Qeveria ka njoftuar se në dispozicion të personave të prekur janë vendosur të gjitha objektet shtetërore, por edhe hotele. Autoritetet maqedonase kanë shpallur orar kufizues në gjithë territorin e këtij vendi në kuadër të masave për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Orari ka hyrë në fuqi nga e diela prej orës 21 deri në orën 6 të mëngjesit. Ndërkohë në Greqi ka shkuar në 17 numri personave të vdekur nga koronavirusi, 2 prej tyre humbën jetën në orët e fundit. Numri të prekurve në këtë vend ka shkuar në 695.
Në Malë të Zi është regjistruar rasti I parë I vdekjes nga koronavirusi. Bëhet fjalë për një 65 vjeçar I cili vuante edhe nga sëmundje të mëparshme. Në këtë vend janë konfirmuar 22 raste me koronavirus. Në Serbi, numri të infektuarve ka shkuar në 222, ndërsa 2 persona kanë humbur jetën. Ka rezultuar negative analiza e parë e kryer për koronavirus për kancelaren gjermane Angela Merkel. Ajo ndodhet në karantinë për shkak se mjeku I saj, të cilin e kishte takuar së fundmi, ka rezultuar të jetë infektuar me koronavirus. Megjithatë, tashmë testi I parë ka rezultuar negativ, ndërsa do të jenë mjekët ata që do të vendosin përfundimisht nëse Merkel mund të lërë karantinën. Në Gjermani u bë ditur se do të shtohen masat për të parandaluar përhapjen e virusit. Madje gjobat për ata që shkelin rregullat mund të shkojnë deri në 25.000 euro. Në një lidhje me Skype, Migena Begolli, punojnëse në administratën gjermane, tregoi për News24 se qeveria gjermane ka ndërmarrë disa masa të reja shtrënguese. Nëse kapen në rrugë 2 persona që nuk janë të një familje, qytetarët mund të gjobiten nga policia me 25.000 euro deri në burgim. Masat e marra nga Gjermania janë më të forta deri më sot në krahasim me shtetet e tjera europiane. Politika gjermane konsultohet jashtëzakonisht me ekspertët e vet në fushat e ndryshme, pra të fushave relevante në këtë situatë që kemi. Dhe ashtu siç dhe shpreh në shtyp ose për televizionet lokale, edhe ekspertët në Gjermani shprehen moderat. Në krahasim me vende të tjera si Franca, Austria, Spanja, Italia, shumë larg. Pra, një plan moderat që përmban 9 pika, ndër të cilat gjërat më të rëndësishme ja vlen të përmenden, si për shembull në publik nuk lejohen më shumë se 2 persona të cilët nuk kanë lidhje të një shtëpie, nuk lejohen grupime më shumë se 3 persona, nuk lejohen parti, nuk lejohen as parti familjare dhe në qoftë se këto nuk do të mbahen, atëherë do të ketë sanksionime të cilat kancelaria nuk I përmendi në detaj, por nga ekspertët e tjerë të landeve variojnë, pra janë gjoba deri në 25.000 euro për person ose deri në burgime të shumë, domethënë deri në burgime. Në Gjermani edhe pse ka një rritje të konsiderueshme, pra rritja eksponenciale është goxha e madhe dhe në moment ajo cilësohet si më e lartë dhe më shpejt se edhe në Itali, nuk pritet, pra thuhet në media lirisht në Gjermani nuk priten për këtë apo për atë arsye, nuk priten shumë të vdekur. Ja sot numrin aktual që e kemi deri në orët e tanishme është 24.954 persona të infektuar dhe 94 të vdekur. Gjë që në qoftë se e krahasoj me vendet e tjera, qoftë Amerika apo qoftë edhe Zvicra që ka një numër më të vogël të infektuarësh, por vdekjesh më të mëdha, të paktën të konstatuara ose të deklaruara, është I vogël. Doja për shembull të thoja një nga virologët, pra një nga virologët më të njohur në Gjermani, I cili në ditën e djeshme bëri një statistikë të tillë dhe tha, por ne tha duhet jetë e qarta që si Italia, nëse marrim dhe krahasojmë Italinë dhe Kinën, si Italia dhe Kina kanë një mjedis jo të pastër ambiental. Dhe biles Italia quhet Kina e Europës, për sa I përket ndodhjes të mjedisit, pra si një faktor në të tjerash. Si faktor tjetër, ekspertët gjermanë, qoftë edhe mjekët gjermanë, të cilët janë shumë aktiv në këtë moment, bëhet një informim I shoqërisë shumë transparente, dhe që shoqëria të ketë mundësi të krijojë mendimin e vet. Pra në bazë të kësaj konsulence që bëhet shumë transparente, pra ekspertise dorës së parë nga ekspertët, politika merr vendimet e veta. Mendohet se do të ketë ashpërsim të masave më tej? Është një situatë ku analizohet çdo gjë, flitet shumë hapur, nuk ka panik në popull, por ka një sensibilizim. Dhe një nga pikat që këto e futën në planin 9 pikëshe të qeverisë është që mbani distancën dhe këtu policia do të jetë sensibilizuar, pra në distancë minimumi 1.5 ose 2 metra, sepse kjo distancë e ul përqindjen e sëmundjes në 0%, pra përqindjen e infektimit të mundshëm në 0%. Nuk janë marrë masa drastike, është ngritje masash. Kjo gjendje do zgjasë 2 javë, por janë të gjitha të moderuara. Lidhur me fluturimet, si po procedohet në Gjermani? Shumë fluturime janë të ndaluara, sepse natyrisht Gjermanisë ju donin të merrnin masa. Ajo gjë që Europa, Bashkimi Evropian nuk e bëri dhe kjo kritizua shumë, që këta nuk morën masa për të gjithë njësoj, pra çdo vend
bëri të vetën. Dhe natyrisht dhe Gjermania për të qenë edhe ajo jo vetëm në konsensus, por për të qenë në një tingull me të gjithë anëtarët e Bashkimit Evropian, ajo mbylli kufit si toksor, po ashtu dhe ajror me vendet për shembull si Hollanda, Zvicra, Italia, Austria etj. Franca ashtu. Pranë kolapsit shëndetësor të shkaktuar nga Covid-19 është edhe Spanja. Profesori shqiptar Albert Pelarin në një lidhje për News24 tha se spitalet janë të mbushura dhe shumë hotele po kthehen në spitale për t'u ardhur në ndihmë të infektuarve. Në këto kushte Spanja ka marrë masa të rrepta për karantinimin e banorëve, ndërsa e gjitha kjo situatë pritet që të shkaktojë një dëm të madh ekonomik për vendin. Numri të vdekurve po afrohet 2000. Edhe numri të infektuarve sot është më duket se thanë Lajmeve 32.000. Cilat janë masat që janë marrë nga shteti spanjoll? Masat janë marrë nga shteti spanjoll, e para është një karantinë fort. Ne mund të dalim nga shtëpia vetëm një person për të blerë, edhe në makinë mund të ikë vetëm një person. Në qoftë se do jenë 2 persona, duhet të kenë një justifikim shumë të fortë. Se mund të ikë në spital ose të shoqërojë njëri për spital. Se ndryshe jobat shkojnë nga 600 euro dhe nëse përsëritet deri në 100.000, 600.000 më duket. Domethënë janë joba shumë të forta. Njerëzit kanë frikë të dalin jo vetëm prej virusit, por edhe prej rregullit. Qytetarët janë ndërgjegjësuar patjetër se frika është shumë e madhe. Edhe në përgjithësi kur shkojmë për të blerë, në rastin e familjes time shkoj unë se të tjerë duke ngasin dot makinën. Kur shkoj për të blerë praktikisht nuk shikohet asnjëri në rrugë. Masat u morën para 10 ditësh, kur filloi rasti infektiveve, veçanërisht në Madrid, ishte shumë i madh. Në fillim u mbyllën shkollat në Madrid dhe 2 ditë ose 3 ditë më vonë qeveria vendosi karantinën për gjithë Spanjën. Dhe pikërisht dje e kanë shtyrë deri në datën 12 prill, një muaj praktikisht komplet karantinë në gjithë zonën e Spanjës. Aktualisht numri më i lartë të infektuarve është në Madrid. Gati 35% të infektuar gjithë Spanjës në Madrid, pastaj vjen Katalunja, Barcelona, Valencia, përgjithsisht vendet që janë më shumë të populluara dhe më shumë turistike. Po sistemi shëndetësor, si po funksionon këto ditë? A ka kapacitetin për ta përballuar këtë situatë? Sistemi shëndetësor po i afrohet praktikisht kolapsit. Veçanërisht në Madrid, sidomos shtretrit në repartin e reanimacioneve, janë praktikisht plotësuar. Po afrohemi një kolaps të plot. Tani në Madrid janë disa hotele, janë bërë si hotele të medikalizuara. Tu kanë filluar që të gjitha industritë ndihmëse, për shembull industritë ushtarake, farmaceutike, fabrikat për shembull që prodhojnë pije alkolike, të gjitha janë duke punuar tani për sistemi shëndetësor, duke prodhuar alkool ose nga këto gjelet për pastrimin e duarve, gjithë që ka nevojë, sidomos shëndetësia në këtë rast. Vajza e profesorit shqiptar në Madrid është mjeke në spitalin Ramon Cajal në këtë kryeqytet spanjoll. Nga mjediset e spitalit ku ishte duke punuar, Lira Pelari tha në një lidhje në Skype me News24 se situata paraqitet shumë e rëndë. Mjekja shqiptare tha se frika ekziston edhe në radhët e bluzave të bardha, pasi në pavionin e saj gjysma e mjekëve janë të infektuar me koronavirus. Në urgjencë si paraqitet situata atje? Keq, çdo ditë është një çik më keq, kemi marrë më shumë mjek. Ju jeni në një prej spitaleve të Madridit, punoni në urgjencë. Në Ramon Cajal. Sa pacient të diagnostikuar me Covid-19 trajtoni në këtë spital? Në këtë spital kemi rreth 500-600 veta të diagnostikuar. Kemi 50 në terapi intensive, të javë do jenë më shumë akoma. Kur mendohet se do të jetë piku në Madrid? Nga fundi marsit o nga fillimi prillit. Ne këtu kemi gjendje alarmit është deri në 11 prill. Në spitalin tuaj a keni kapacitete? Ne kemi kapacitete, tani kemi 850 shtretë, edhe 600 janë me Covid. Kanë hapur spitale të reja, kanë hapur hotele që kanë bërë si spital, kanë hapur pavione, kështu që shpresojmë që mos të mbushemi komplet.
Po është gjendja e rëndë, se jemi në limite. Si po përballohet gjendja në terapinë intensive? Kemi 50-55 veta në terapi intensive tani, janë në limite, nuk kanë më shumë vënd. Kanë vënë në për Lajmeve që ka 12-13 shtretë për 100.000 banorë, kështu i kemi shumë pak. Si paraqiten pacientët në spitalin tuaj? Vinë me temperaturë të lartë, 38 o më shumë, vinë me koll të thatë, me vështirësi për frymarrje. Kohët e fundit na kanë thënë pacientët që kanë vështirësi, nuk kanë nuhati. Në spital kemi thënë që të lutem mos të vinë ata që janë vetëm me simptomatologji të lehtë. Dërgojnë në shtëpi vetëm po kanë një pneumoni shumë të madhe apo të shikojmë në një analizë, normalisht ikin në shtëpi. Vetëm që kemi thënë, kanë thënë dhe në televizor që mos të kolapsohet spitali, ata që kanë simptomatologji të lehtë vetëm të rinë në shtëpi, të pinë paracetamol për temperaturën, mos të ikin në spital se nuk kemi mundësi t'i shikojmë të gjithë. Mosha e vdekshmërisë, doktoresh? Mbi 70 vjeç. Na kanë thënë që kanë një 3.000 mjekët me pozitiv. Nuk ja u kanë bërë tamponin të gjithë? Jo, nuk na e bëjnë. Nuk na bëjnë se kur nuk kemi simptomatologji, nuk na e bëjnë. Na e bëjt po kemi temperaturë të lartë o po kemi në një simptomatologji, po ashtu nuk na e bëjnë. A ka patur personel mjekësor që i ka shfaqur këto simptoma? Patjetër, po. Jemi 6 në total, kemi 3 o 4 janë në shtëpi. Në gjendje të mirë, po vetëm që janë me dhimbje gryke, me koll edhe me temperaturë. Ata që duhet të kenë më shumë kujdes, duhet të jenë ata që kanë patologji të tjera, që të kenë sëmundje pulmonare, ata po që duhet të jenë shumë më kujdes. Po, në fakt do donim pikërisht një këshill nga ju. Këshilla më e mirë që mundet t'ju jap është që të rini në shtëpi. Njësoj si kemi ne këtu që jemi në karantinë, është më e mirë për të shpëtuar vetveten e para dhe edhe për të mos rrezikuar të tjerët. A jeni e mendimit që duhet bëhen shumë tampone? Tani mundet ta kemi të gjithë dhe nuk mundet ta përballojmë që 50% e mjekëve të ikim në shtëpi, nuk e përballojmë dot. Ajo duhet të ishte bërë në fillim fare. Në Spanjë për shembull është e pamundur të bëhet ajo punë. Në vendin tonë deri tani janë 89 raste të konfirmuar. A duhet të ketë tampone në masë? Duhet të ketë. Edhe ato veshjet speciale për të parë pacientët. Ju vetë jeni e friksuar? Jam një çike e friksuar, po çfarë të bëjmë? Ndërkohë, siç e keni ndjekur edhe nëpërmjet fleshit ton informativ, ka ardhur një tjetër reagim nëpërmjet rrjeteve sociale nga ana e kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili thotë: "Të dashur bashkëqytetar, është koha që të gjithë së bashku të bëjmë gjithçka mundemi për të mbrojtur jetën dhe shëndetin e çdo shqiptari. Ju bëj thirrje të respektoni me përpikmëri të gjitha udhëzimet mbi distancimin social dhe higjienën, me qëllim ngadalësimin e përhapjes së virusit dhe të efekteve të tij shkatërruese mbi shëndetin ton e të dashurve tan. I bëj thirrje qeverisë të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore në të gjithë territorin e Republikës. Të urdhërojë mbylljen e të gjitha bizneseve me dendësi të madhe punojësish në ambiente të mbyllura siç janë fasonerit, call centerat e të tjerë. Të mos vonoj detajimin e paketës së shpallur të ndihmës dhe të bëj gati një paketë tjetër, sepse e para është e pamjaftueshme. Të gjithë ata që do të detyrohen të qëndrojnë në shtëpi dhe që janë në pamundësi për të punuar, duhet të marrin pak të mjaftueshme për të garantuar minimumin jetik në shtëpitë e tyre. Të ndërpritet menjëherë çdo shpenzim tjetër dhe çdo transferim tjetër nga thesari dhe të gjitha aparatet taksapaguesve të shkojnë për shëndetin e shqiptarëve dhe nevojat akute ekonomike, me të cilat po përballen një numër në rritje familjesh. Të dashur bashkëqytetar, pas kësaj të keqe na presin ditë më të mira. Me forcën që na ka karakterizuar gjatë gjithë historisë tonë, me besimin në Zot dhe me mbështetjen tek njëri tjetri, do ta kalojmë këtë të keqe, të gjithë së bashku, përfundon mesazhin e tij kreu i opozitës Lulzim Basha. Vjojmë me të tjera informacione. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump pritet të aktivizojë gardën kombëtare për të ndihmuar në ngritjen e qendrave mjekësore dhe shpërndarjen e furnizimeve mjekësore në 3 shtetet e goditura më së shumti nga shpërthimi i COVID-19. Kongresi po punon për një paketë ligjore për të lehtësuar situatën e krijuar nga virusi vdekjeprurës, kostoja e së cilës mund t'i kalojë $1 trilion për të lehtësuar situatën e krijuar nga virusi. Kostoja pritet që të jetë vërtet shumë e lartë dhe injektimi i këtyre parave në ekonomi do të sjellë një rivitalizim të ekonomisë amerikane.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës pritet të aktivizojnë gardën kombëtare për të ndihmuar në ngritjen e qendrave mjekësore dhe shpërndarjen e qindra tonelatave furnizime në 3 shtetet e goditura më së shumti nga shpërthimi i koronavirusit, në Kaliforni, New York dhe Washington. Në një konferencë përshtyp nga Shtëpia e Bardhë, Trump tha se garda do të jetë në komandën e 3 guvernatorëve, shtetet e të cilëve përbëjnë 58% të rasteve me koronavirus në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. New Yorku ka numrin më të madh të infektuarve me COVID-19, mbi 15.000 persona. Disa guvernatori kanë kërkuar Shtëpisë së Bardhë që t'i kombinojë përpjekjet për sigurimin e furnizimeve mjekësore, duke thënë se shumica e udhëheqësve të 50 shteteve janë në garë kundër njëri tjetrit për të bler atë që është në dispozicion. Ndërsa presidenti Trump tha se guvernatori i Illinois dhe një grup shumë i vogël guvernatorësh të tjerë, së bashku me disa media të reme si CNN dhe Comcast, nuk duhet të fajsojnë qeverinë federale për mungesat që kanë. Ne jemi atje për t'ju mbështetur nëse do të dështoni dhe do ta bëjmë gjithmonë, është shprehur më tej Trump. Në kushtet e mungesës së maskave dhe pajisjeve të tjera mbrojtëse për personelin mjekësor, Qeveria Federale Amerikane ka nënshkruar kontrata të reja për të siguruar furnizime. Kongresi po punon për një paketë ligjore për të lehtësuar situatën e krijuar nga virusi vdekjeprurës, kostoja e së cilës mund të kalojë $1 trilion. Grupi i punës i Shtëpisë së Bardhë po punon për të plotësuar mangësitë në furnizimin me pajisje mjekësore. Në të gjithë SBA-n janë mbi 35.000 raste të konfirmuara me COVID-19, ndërsa mbi 400 vet kanë humbur jetën. Irani ka refuzuar sërish ofertën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ndihmë humanitare në betejën kundër koronavirusit. Presidenti i Iranit Hasan Rohani tha se Washingtoni duhet i heqë sanksionet kundër Republikës Islamike nëse do që ta ndihmojë atë. Udhëheqësit amerikan po gënjejnë nëse duan ta ndihmojnë Iranin, e gjitha që duhet të bëjnë është të heqin sanksionet. Pastaj do të mund të trajtonim shpërthimin e koronavirusit, tha Rohani në një fjalim televiziv. Washingtoni ka ofruar më parë ndihmë humanitare Iranit, por autoritetet iraniane kanë thënë se sanksionet amerikane i kanë dëmtuar përpjekjet e tyre për të luftuar shpërthimin e koronavirusit. Irani është vendi më i goditur nga koronavirusi në lindjen e mesme. 1.812 njerëz kanë humbur jetën, ndërsa mbi 23.000 janë konfirmuar të infektuar me COVID-19. Kina duket sikur ka nisur të marrë frym, ndërkohë që prej disa ditësh nuk janë shënuar viktima nga koronavirusi. 39 të prekurit e orëve të fundit janë persona që kanë hyrë në Kinë nga vende të tjera. Në fakt, për të 15 ditë radhës, nuk ka asnjë viktim apo nuk ka asnjë të infektuar sipër zyrtar. Ndërkohë këto 39 rastet e reja janë pikërisht rastet të cilat janë të importuara, pra janë pikërisht persona të infektuar, të cilët kanë hyrë nëpërmjet aeroporteve të ndryshme të Pekinit apo edhe qyteteve të ndryshme të Shangajit, njëkohësisht edhe nëpërmjet pikave të ndryshme doganore portuale të Kinës, të cilët kanë ardhur nëpërmjet SBA-s, Japonisë, Koresë së Jugut apo edhe vendeve të tjera. Pra deri tani zyrtarisht për të 15 ditë radhës nuk ka një numër, është numri 0 pikërisht për sa i përket personave të infektuar. Qeveria e Pekinit së bashku me aeroportin ndërkombëtar kanë bërë një marrëveshje ku të gjithë personat që kanë menduar të vinë në Kinë nëpërmjet këtij aeroporti do të shpërndahen në 12 aeroporte të tjera ndërkombëtare në 12 provinca dhe 12 qytete. Pra, personat që duhet vinë në Kinë, në fillim nuk do të vinë në Pekin, do të shpërndahen nëpërmjet një linje, sepse linje të ndryshme aviacione dhe kompani të ndryshme kanë linjë të përcaktuara nëpër qytete të caktuara. Fillimisht do të shkojnë tek qyteti ku është përcaktuar linja, mbasi do nënshtrojnë gjitha procedurave të imigracionit, kontrollit të pasaportave, do t'i nënshtrojnë një, si mund të them, mini karantine, pra do të jetë një mini karantinë, një mini kontroll i personit për sa i përket gjendjes shëndetësore të tjera. Dhe nëse personat të cilët kanë ardhur në këto pika kryesore për sa i përket pikës së parë të aviacionit dhe nuk kanë probleme me shëndetjen e tyre, pavarësisht se mund të vinë nga vende të cilat janë shumë të rrezikuara apo të prekura nga koronavirusi, nëse shëndeti i tyre do të jetë i pasur, nuk do të krijojë problem. Sërish me linjën që erdhën tek këto pika fluturimit do të rikthehen në Pekin për të vazhduar procedurat normale. Nëse do të kenë sigurisht simptomat e koronavirusit, do të merren masat aty ku ndohen. Me këtë kthim të rasteve të prekurve, a rrezikon numri i të prekurve të rritet përsëri në Kinë, Edison? Pikërisht kjo është arsye që qeveria kineze së bashku me aviacionin civil ka ndërmarrë këtë mas, sepse është një frikë e tillë, ndoshta sepse duke ngrohur koha,
Ka më tepër persona që duan të vinë në Kinë, ndoshta për turizëm, për shkollë, biznes dhe çfarë do lloj arsye tjetër. Dhe duke patur frikën e një numri shumë të madh persona që hyjnë në Kinë, ndoshta mund të mos jetë shumë i frenueshëm, të paktën për muajt në vazhdim, sepse tani është edhe dimër dhe bëhet pak më tepër frenimi. Pikërisht ky është shkaku që është vendosur edhe ky rregull i tillë. E qartë. Ndërkohë, duket se jeta ka rifilluar në Kinë, çfarë mund të thuash më shumë? Në Peking këtu nuk ka patur absolutisht asnjë problem, të paktën gjatë këtij muaji, pavarësisht se numri viktimave ka qenë shumë i madh. Pekingi ka qenë ndryshe nga Wuhani, megjithatë nga informacionet që unë kam parë edhe nga media kineze, por edhe nga interneti dhe tjera, kam parë se edhe në Wuhan kanë filluar të ndryshojë jeta, sigurisht që rregulla strikte ekziston atje sepse ishte edhe epiqendra e virusit. Megjithatë njerëzit kanë filluar të dalin nëpër lulishte, duke lëvizur nëpër ato lulishte përreth pallateve, nëpër dyqanet të ndryshme, dhe jeta ka filluar të lëvizë madje edhe në qytetin e Wuhanit, pavarësisht rregullave që është vendosur nga qeveria. Ndërkohë që qeveria e Pekinit ka thënë se në datën 25, të paktën pas 2 ditësh, do të fillojnë të hapet një pjesë e shkollave nëpër provinca të ndryshme dhe në qytete të ndryshme dhe niveli i shkollës do të jetë në nivele të ndryshme. Dhe duke parë se si do të shkruhet çulia e karantinave e sistemit shëndetësor, nëse shkollat do të jenë të pastra, do të kenë nxënës që do të preferojnë të shkojnë, sigurisht që do të bëhet hapja e shkollave në provinca të paktën larg Pekinit dhe larg Wuhanit, siç është Qinghai, provinca Xinjiang, provinca Gansu. Dhe duke parë këtë proces edhe shkollat do të hapen dalë nga dalë. Pikërisht do të jetë një proces në shkallë, i cili do të vazhdojë të paktën deri në një farë momenti dhe mendohet se të paktën fundi i muajit prill do të jetë fillimi i të gjithë procesit mësimor në Kinë. Situata e koronavirusit ka bërë që Komisioni Venecias të shtyjë me 2 muaj draft opinionet për 2 kërkesa të ardhura nga Shqipëria, të ligjit anti-shpifje dhe të emërimeve në gjykatën kushtetuese, të dyja të iniciuara nga mazhoranca. Për emërimet në gjykatën kushtetuese, më 6 mars Venecia dha një draft paraprak dhe pak ditë më parë kishte për të dorëzuar edhe atë përfundimtar, por kjo nuk ndodhi. Replika pati mes mazhorancës dhe presidencës për arsyen e shtyrjes, por tashmë ato janë shtyrë zyrtarisht për në qershor. Nga mazhoranca pati zëra se u shty pasi kishte disa tema të diskutueshme që mund të ndryshoheshin nga drafti paraprak, por zëdhënësi presidentit e hodhi poshtë këtë arsye, duke argumentuar se parlamenti holandez ka kërkuar që këto 2 draft opinione të përfshihen tek 9 kushtet e Bundestagut për hapjen e negociatave për Shqipërinë, si edhe raporterët nuk kanë pranuar asnjë ndryshim nga drafti paraprak që citonte tekstualisht: presidenti ka vepruar në mënyrë të arsyetuar sipas kushtetutës. Do të përcjell tani një lajm të fundit që ka të bëjë me një akt normativ të ri të qeverisë botuar ditën e sotme në fletoren zyrtare dhe ka të bëjë për qëndrimin e përkohshëm në shtëpi të dënuarve. Në mbështetje të nenit 100 të kushtetutës me propozimin e ministrit të drejtësisë, Këshilli i Ministrave vendosi. Ky akt normativ ka për objekt përcaktimin e kushteve dhe të kritereve për qëndrimin e përkohshëm në shtëpi të dënuarve, si një leje e veçantë gjatë kohëzgjatjes së epidemisë së shkaktuar nga COVID-19. Kriteret për përfitimin e lejes në nenin 4 të këtij akti normativ janë: i dënuari mund të përfitojë leje të veçantë qëndrimit të përkohshëm në shtëpi për një periudhë 3 mujore, në rast se në datën e hyrjes në fuqi të këtij akti normativ është dënuar me vendim gjyqësor të formës së prerë dhe përmbush të dyja kushtet e mëposhme. I ka mbetur pavuajtur nga dënimi i dhënë deri në 3 vjet burgim, nuk është në kriteret ndaluese të parashikuara në nenin 5 të këtij akti normativ. Është i dënuar me vendim gjyqësor të formës së prerë dhe përmbush të gjitha kushtet e mëposhme. I ka mbetur pavuajtur nga dënimi i dhënë deri në 5 vjet burgim, është baras ose mbi moshën 60 vjeç. Vuan nga një sëmundje kronike e rrezikshme për jetën, e vërtetuar me dokumentet mjekësore përkatëse, sipas përcaktimeve të legjislacionit në fuqi. Nuk është në kriteret ndaluese të parashikuara në nenin 5 të këtij akti normativ. Periudha e qëndrimit të përkohshëm në shtëpi sipas përcaktimeve të këtij neni përfshihet në kohën e vuajtjes së dënimit. Nëse gjatë periudhës së zbatimit të lejes së veçantë të qëndrimit të përkohshëm në shtëpi, gjykata vendos ekzekutimin e vendimit të dënimit me një dënim alternativ sipas parashikimeve të kodit penal, leja e veçantë sipas këtij akti normativ shfuqizohet. Në nenin 5 janë të gjitha
kriteret ndaluese për qëndrimin e përkohshëm në shtëpi, pra që të dënuarit nuk duhet të jenë dënuar për vepra të rënda, dhe pastaj është edhe procedura e përfitimit të lejes së veçantë me një komision të posaçëm të shqyrtimit të ankimeve dhe gjithë detyrimet gjatë qëndrimit të përkohshëm në shtëpi për të dënuarit, ku i dënuari gjatë kohës të qëndrimit të përkohshëm në shtëpi me leje të veçantë është i detyruar që të mos largohet nga shtëpia pa miratimin paraprak të strukturës vendore të policisë së shtetit, të mbaj kontakte të rregullta me strukturën vendore të policisë së shtetit në bashkinë ku ka vendbanimin, të mos largohet nga territori i Republikës së Shqipërisë, të zbatoj masat e veçanta për parandalimin e sëmundjeve infektive të miratuara nga autoritetet përgjegjëse shtetërore, të paraqitet në datën e përfundimit të periudhës së qëndrimit të përkohshëm në shtëpi në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale ku po vuante dënimin. Drejtori i përgjithshëm i burgjeve me propozimin e policisë së shtetit, të prokurorit përkatës, të strukturave përgjegjëse për parandalimin e sëmundjeve infektive ose çdo organi tjetër publik mund të shfuqizojë lejen e veçantë me qëndrim të përkohshëm në shtëpi dhe neni 9 detyrimi për të kthyer në përfundim të periudhës të qëndrimit të përkohshëm. Mos kthimi në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale pas përfundimit të periudhës së qëndrimit të përkohshëm në shtëpi ose pas shfuqizimit të saj për bën shkak për fillimin e procedimit penal. Pra, kemi të bëjmë me leje të posaçme 3 mujore të qëndrimit në shtëpi për një kategori të veçantë të burgosurish. Kemi përfunduar edicionin ton informativ me këtë lajm të fundit, por unë ju kujtoj se për t'u informuar, në çdo moment të ditës ju mund të klikoni në faqen balkanweb.com duke shfletuar aty online edhe informacionet e gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit. Faleminderit për vëmendjen, shikim të këndshëm në vazhdim.